është Radio Zyrishtinës. Qëndroni me ne në 89.6. Radio Zyrishtinës i ofron DJ me teknikë zërimi për dasmatuaja familjare, syneti, ahëngje të ndryshme, premje gazmore e të tjerë. I ofron muzikën më të mirë, atmosferë të këndshme, lojra të ndryshme me musafirët tuaj, shpërblime pa kufi. Hajde vallën e shotës, hajde! E jeni në Radio Zyrishtinës ku do të befasoni për punën tonë të suksesshme edhe cilësore. Ju do të aprovoni vetëm një herë. Ta kujtoni çdo herë. Gjithashtu bëm gjerime me kamerë të sistemit High Definition. Kontakto në telefonat celular 024-029-111-560. Me ju do t'jen Daniel, i me prisim në gjithdo kohë. Jini të mirëse ardhë.